arestime, pas arestimesh, pas arestimesh. Të shtunën arestuan më shumë se 3.000 protestues. Autoritetet kishin premtuar një përgjigje të ashpër duke argumentuar se protestat ishin jo vetëm të palishme, por një rrezik për shëndetin publik për shkak të pandemisë. Ne gjejmë çdo që të garantojë vaşën bezbashkësi. Në sheshin Pushkin, në qendër të Moskës, demonstruesit kishin dalë për të kërkuar lirimin e udhëheqësit të opozitës Aleksej Navalni, i burgosur pas kthimit në Rusi, vetëm disa muaj pasi u elmua me një agent nervor që gati i mori jetën. Disa protestues kërkonin ndryshim pas pushtetit 10 vjeçar të presidentit Vladimir Putin. Kur nuk kam parë një president tjetër në vendin tim, jam 24 vjeçe dhe jam disi e lodhur. When I woke up, my mom and Nëna dhe babai më thanë, jo, Kariel, nuk duhet të shkosh në protesta, nuk duhet të ngrihesh kundër Putinit pasi nuk mundesh. You can't. Asu nuk kam frikë ashtu si Navalni, shkruhet në këtë pankart. Mitingje të ngjashme u zhvilluan në mbar vendin, në qytete të largëta si Khabarovsk, Irkutsk dhe Vladivostok, ndërsa Kremlini minimizoi numrin e protestuesve që dolën të shtunën. Protestuesit madje dolën në rrugë në veriun e largët në Jakutsk, ku temperatura shënoi minus 50 gradë Celsius. Pjesëmarrja tregon se mesazhi i Navalnit kundër korrupsionit i përhapur në rrjetet sociale, po arrin tek të gjithë, veçanërisht tek të rinjt, pavarësisht përpjekjeve të Kremlinit për ta etiketuar atë si politikisht të parëndësishëm apo si një mashtrues të mbështetur nga perëndimi. Ajo që nuk është e qartë është nëse protesta do të ndryshojnë fatin e Navalnit. Udhëheqësi i opozitës po mbahet aktualisht në një burg të Moskës për shkelje të pretenduara të një lirimi me kusht, por ai përballet me mundësinë e një dënimi më të gjatë me burg për ato që Navalni dhe mbështetësit e tij thonë se janë akuza të trilluara. Mënyra se si e morën dhe se si e arrestuan ishte plotësisht në kundërshtim me ligjin rus, në kundërshtim me kushtetutën, dhe kur mund ta bëjnë këtë me një njerëz si ai që ka miliona ndjekës, mund të bëjnë shumë letë me ne. Autoritetet filluan hetime të reja penale kundër disa protestuesve që ata thonë se sulmuan policin, ndaj tyre mund të pasojnë dënimet me burg. Taktika e qeverisë ka funksionuar në të kaluarën për shtypur zërat opozitar në vend. Sa efektshme do të jetë kjo taktik të herë, është një pyetje në mendjet e shumë njerëzve. Mbështetësit e Navalnit thonë se demonstrata do të vazhdojnë përsa kohë që lideri opozitës të mbetet pas hekurave.